Një sasi e konsideruashme po shkaligjesh dhe cigaresh pa banderol janë sekuestruar gjatë një aksioni policor në Tetov. Ministria e Punëve të Brendshme ka informuar se po shkaligjet dhe cigaret janë sekuestruar në depon e kompanisë Depo Viva, pronari së cilës është 40 vjeçari IS nga fshati Dobarce. Në 2 javët e fundit, policia ka ushtruar kontroll në disa qytete, ku ka sekuestruar mbi 170.000 mjete pirotehnike.